Tesla përballet me hetim penal në SHBA. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Tesla po përballet me një hetim penal në SHBA mbi pretendimet e bëra për automjetet e saj elektrike dhe aftësitë e tyre për të udhëtuar. Sipas burimeve, Departamenti Amerikan I Drejtësisë nisi hetimin vitin e kaluar pas një duzine aksidentesh, disa prej tyre fatale. Hetimi fokusohet në sistemin e ndihmës së shoferit autopilot dhe nëse Tesla mashtronte konsumatorët, investitorët dhe rregullatorët. Në vitin 2016, materialet e marketingut të Teslas promovuan aftësitë e autopilot. Megjithatë, Tesla ka paralajmëruar në mënyrë eksplicite shoferët se gjatë përdorimit të autopilotit, ata duhet të mbajnë duart në timon dhe të mbajnë kontrollin e automjeteve të tyre.